Sporti rafting në lumenjtë e Shqipërisë po tërheq gjithnjë e më shumë vëmendjen e turistëve të huaj, të cilët zgjedhin të eksplorojnë shtigje të panjohura. Të shoqëruar nga guida lokale, një familje amerikane që jetojnë në Holand kanë zgjedhur të provojnë rafting në Drinin e Zi, duke e nisur lundrimin që nga Gjorica drejt rrjedhës së lumit. Teksa Rofense ka vizituar disa vende në Shqipëri duke nisur nga Bregdeti, Tom thotë se është mrekulluar nga natyra këtu. Ne jemi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jetojmë në Holand. Jemi të apasionuar pas udhëtimeve dhe do të qëndrojmë në vendin tuaj 4 ditë. Kësaj radhe zgjodhëm Shqipërinë, e cila na ka pëlqyer shumë. Kemi parë jugun e Shqipërisë, shijuam detin, tani po provojmë aventurën e rafting në lum. Fillimisht kishim planifikuar të qëndronim në Bregdet, por duke bërë kërkime në rrjetet sociale gjetëm edhe këtë vend për të bërë rafting. Dita ka nisur shumë mirë dhe po kënaqemi shumë. Edhe vajza e familjes amerikane është e lumtur për këtë udhëtim në Shqipëri. Very nice. I'm traveling with my family here. Këtu është shumë bukur. Unë po udhëtoj me familjen time, me prindrit dhe motrën. Po përjetoj ndjesi të bukura, pasi kam vizituar detin e po ashtu edhe malet. Jam shumë e lumtur që ndodhemi këtu. Turizmi i aventurës në lumenjtë e Shqipërisë po shndrohet në një atraksion të jashtëzakonshëm për vendasit dhe të huajt.